Të dielën e sotme, të krishterët ortodoks kujtojnë mrekullinë e shërimit të shëbëtorit të një oficeri romak. Ai kërkoi Zotit Jezu Krisht të shërojë shëbëtorin e tij, i cili ishte i paralizuar. Interesimi i një personi për shëbëtorin e tij të paralizuar i bëri përshtypje Jezu Krishtit, por i bën përshtypje dhe një fakt tjetër, kur Zoti Jezu Krisht dëgjon thirrjen, padyshim pranon të shkojë në shtëpi të shërojë shëbëtorin, por oficeri nuk pranon, sepse e konsideronte veten të padenjë që Jezui të hynte në shtëpinë e tij. Nga ana tjetër, ai vet interesohet për shërbëtorin e paralizuar dhe nga ana tjetër nuk tregon vlerësim të veçantë për veten e tij, duke nxjerrë në pa porulësinë dhe modestinë e tij, me gjithë postin e lartë që kishte. Në këtë mënyrë, kryeqindësi shprehu besimin e tij. Së pari u interesua për shërbëtorin e tij, së dyti nuk u përqendrua vetëm tek vetja e tij, dhe së treti kishte kuptuar që jetonte me perceptimin se marrëdhëniet midis njerëzve janë të rëndësishme dhe të drejta, ku njerëzit respektojnë njëri tjetrin. Ai, duke shpallur besimin e tij në Zot, fitoi shërimin e shërbëtorit të paralizuar. Besimi erë baza për mrekulli dhe shpëtim te njeriu.